Policia e Gostivarit në kuadër të zbatimit të urdhrit operativ të javës sensibilizuese për sigurinë e këmbësorëve në komunikacion. Aktivitet të ngjashëm sot ka zhvilluar me nxënësit e shkollës fillore Goce Delçev, rrugë të sigurta për fëmijët dhe nxënësit tanë, përmes së cilit synohet parandalimi i aksidenteve dhe vetëdijësimi i fëmijëve nxënës për rreziqet në komunikacionin rrugor. Nxënësit të arsimit fillor duke se nuk janë aq të vëmendshëm për rreziqet në komunikacionin rrugor, sidomos në muajt kur edhe fillon ngrohja e kohës. Atyre nëpërmjet lojës, policia u ka sqaruar se cilat janë rregullat që duhet ndjekur ata në komunikacion. Për më të mirën ndanin kartona të gjelbër, për të tjerët kartona të kuq. Drejtori i shkollës fillore Goce Delçev tha se duhet të ndërmerren masa adekuate parandaluese për të siguruar fëmijët dhe kjo nisëm nga policia sot është edukim më së i nevojshëm për fëmijët nxënës. Основно то училиште Гоце Делчев во соработка со сообраќајната полиција од општина Гостивар денес организира едукативен час под наслов како безбедно до дома, при што вработените во секторот за сообраќај во Гостивар поделија на дечињата зелени картони и црвени картони на сите ученици кои што малечки дечиња кои што правилно е поминуваат улицата понамо каде што има обележан пешачки премин, се со цел да се подигне свеста за сообраќајната култура со што би се намалиле несакани несреќи. Gjatë implementimit të këtij plani, zyrtar policor fokusohen në edukatën dhe respektin e vendkalimeve adekuate për këmbësorët, sidomos te moshat e vogla. Në kuadër të strategjisë zhvillimore të policisë së Gostivarit, hartohen plane varësisht prej sezoneve. Pra policia e Gostivarit vazhdimisht ka projekte të pandërprera qoftë përmes planeve apo urdhrave policor, takimeve dhe broshurave të ndryshme që do ndikojnë në vetëdijësimin e të gjithë pjesëmarrësve në komunikacion, thon nga policia e Gostivarit. Aktivitet të ngjashëm policia zhvilloi edhe në qerdhet e qytetit.